Ky është Arbeni, një jetësi mjeshtri më i mirë i merremetimit. Sot bashkë me ekipën e tij ka ardhur në Bau Market me ble produkte. Me çejt vin. Këta kur nuk e zgjasin krytë arka me kryr çmimin e produktit, se gjithmonë e kanë pa të saktë në rafta. Arbeni, prej që është pajis me kartelën Bau Partner, po ka më shumë përfitime. Po blen produkte, po merr bonuse. Apliko për kartelën Bau Partner në njërën nga pikat e Bau Market. Bau Partner, Bau Shembull.